Super sfida me Danimarkën është gati. Sonte në orën 20:45, kombëtarja jonë do të ketë shansin që për herë të parë të pretendojë realisht të jetë pjesë një turneu të rëndësishëm. Ndërkohë që kanë filluar emocionet e ndeshjes, qyteti Elbasanit po përjeton atmosferën më të ndezur. Thuajse në çdo balkon është vendosur flamuri i kuqezi, edhe në lokale të ndryshme apo dyqane, bien në sy zbukurimet nga flamujt e mëdhenj kuqezi apo nga shallat e kombëtarës. Ndërkohë trajneri Debiazi për të ulur entuziazmin e tepruar, kërkoi që edhe në këtë përballje mos të ekzaltohemi më shumë se duhet duke vendosur në fushë një formacion me tendenca sulmuese. Në port, si gjithnjë do të vendoset Berisha, mbrojtja do të jetë përbërë nga Golli, Cana, Mavraj dhe Hysaj. Kukeli do të vendoset para linjës defensive, ndërsa në mesfush me shumë mundësi do të aktivizohet Lenjani nga Emajta, e më pas Abrashi, Xhaka dhe Lila nga Edjatha. Sulmin do ta udhëhej Bekim Balaj. Nga ana tjetër, skuadra danese vjen me objektivin e qartë për të marrë pikët e plota në Elbasan. Danieri Olsen e vlerësoi shumë kombëtaren shqiptare, por sigurisht që synimi vetëm i skandinavëve është fitoria. Kjo ndeshje ka angazhuar gjithashtu edhe forcat e shumta të policisë. Forca policie të Tiranës u kanë ardhur në ndihmë atyre të Elbasanit për të qenë në gatishmëri të situatave që cënojnë rendin e sigurisë.